Nënkryetari i Kuvendit nga radhët e Partisë Demokratike në Kosovë, Enver Hoxhaj, tha se në fund të verës do të mund të kemi një situatë komplet tjetër në vend nëse kryeministri Albin Kurti shon qasje ndaj politikës së tij ndaj veriut të Kosovës. Madje i hodhi kritika kundrejt kryeministrit Kurti për të cilin tha se ai po mundson presidentin serb Aleksandar Vuçiq që të sillet në këtë mënyrë në raport me veriun. Ne kemi hyrë në një fazë të re nëse kryeministri Kurti nuk e plason një politikë se si qaset veriut, por i bën gabimet që i ka bërë nga viti i kaluar, ndërsa përgjegjës për situatën është Vuçiq, por ky po ja krijon mundësinë atij që të veprojë në veri si po vepron. Unë mendoj që deri tani në fund të verës mund të kemi një komplet situatë tjetër, dhe më thënë të drejtën jam i shqetësuar. E vërteta e madhe është që burimi i dhunës janë bandat e Vuçiq, frymëzues është vetë Vuçiq, dhe Serbia politika e saj nuk ka ndryshuar në raport me Kosovën as pas 99-s, as pas 2008-s, duke që as pas marrëveshjes së Brukselit dhe planit për zbatim në Ohër, tha Hoxhaj.